Këto ishin zgjedhje në cilat si pas misionit të osope e odirit u minua besimi qytetarve të kvota e lirë. Vlerësim dramatik, që fletë më shumë se djetra e raporte për goditjen e rënd që dyshja Ramameta i dhanë të drejtës më të shmuar të njeriut në demokraci votës e lirë. Këto ishin zgjedhje një mori dhunimesh dhe shkeljesh për kus katën, si për si vepër e zezë e qeveri së Ramameta përdorimi masiv i parave të pistat krimit dhe korupcionit për blerën e votës, terrorizimi pa precedent i votuesve për mes kandidimit dhe angazhimit në shkallë të gjërët personave me rekorde kriminale dhe grupeve kriminale të lidur angusht me qeverin e në veçanti me Edi Ramën që i ka fishuar të grupe si partia ti brenda partijës socialiste. Për këto dhe shumë arsye, zgjede njëse një qeshorit mbetën klas, e nuk mund të konsideron të lira dhe të ndershme, dhe kjo, jo vetëm në vlerësimin e opozitës, por dhe të euro nga më të përkushtuarit në mbështetit përparimit dhe integrimit europian të Shqipëris. Në këto zgjedeje, si që theksuan me forcë dhe me hidrim, dy negociatorët e marveshjes qeveri opozit për dekriminalizimin, eurodeputetet e nderuar, Kukan dhe Flekenstein, jo vetëm nuk u zgjith por u rëndua problemi madhë i kandidimit dhe angazhimit personave nga bota e krimit nga edirama. Ashtu si Washingtoni edhe Bruxelli, është skandalizuar me karshilikun dhe sfidën e hapu që u ka bërë kreministri vendit, duke kandiduar në kulmin e thirjeve për dekriminalizim njërës së botës krimit, duke pozuar dhe afishuar me qëllim për qafimet, duar shtërëngimet dhe kafet e ti me këta individ. Koa ka të reguar dhe po të regon, se këti kryeministri, ashtu si oligarkve dhe individve me rekorde kriminale rrëth ti, nuk i intereson as shteti ligjor, as integrimi, as zhvillimi, as Washingtoni, as Bruxelli, të cilët mënyrë të përsëritur i ka një njëruar, po shtruar dhe në përkëmbur, duke promovuar e mbrojtur në kuvent, në pushtetin vendorë, në zyra të rëndësishme të shtetit dhe në gjithë kapilaret të shoqëris, narkotrafikantët, vrasës, dhunues, tutor të vajzave të trafikuar shqiptare e tjerë. Sa më shumë shkojnë ditët, dhe sa më thellë zhytën në zulumet e tyre, rama dhe meta ta mbyllën në realitetin e vogull të interesave të tyre dhe klientelave të tyre për të pasuruar për vete, për të mbrojtur dhe siguruar pasurit e vëna me korupcion, kontrabandë, dhe trafiqe. Sot, më shumë se kur, ju takon akon shqiptarve të i dalin zote dhe njëherë hapjes, që është një nga pasurit e tyre më të mëdha të epokës demokracisë. Ju takon akon shqiptarve të dalin zot dhe të marrin dorën këtë mënyrë edhe fatin e kërcenuar të aliancës dhe partneritetit me demokracitë euroatlantike.